Kiara braktis dhomën romantike me Luizin në mes të natës. Faloja së fituar nga imuniteti, Kiara kërkoi një surprizë për të dashurin e saj Luizi dhe produksioni u dha mundësi të kalonin netët deri në prajmin e së martës në një dhomë ekskluzive për ta. Për mbrëmjen e djeshme duket se Kiara është larguar në mes të natës për të rikthyer në krevatin e saj. Gjest ky që ka gjetur të habitur Luizin pasi nuk e gjeti atë në krevat. Ai shkon tek ajo dhe pyet pse është larguar me Kiarën dhe thot se nuk duron dot gërhitmet e tij. Luizi është larguar i vetëm duke e lënë në krevatin e saj.